Miqë të ndëruar, përshëndetje dhe mirë se vini në zigzagun e radhës. Të thuash, një muaj rrafsh në ndajnë nga zgjedhjet e 11 dhjetorit, zgjedhjet e parakoshme parlamentare, të cilat çështë vërteta me marrëveshjen politike të përgjinës duhet të japin një herë për gjithmonë fund krizës politike gati 2 vjeçare. Të premten më 11 nëntor përfundon mandat e afati për dorëzimin e listave të kandidatëve të forcave politike, por edhe të kandidatëve të pavarur në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve. Prej sonte e deri në ditën e zgjedhjeve, deri në fillimin e të ashtuquajtërës heshtje parazgjedhore, në zigzakun ton do të mundohemi të ju sjellim një mozaik të plot lidhur me këto zgjedhje të jashtëzakonshme parlamentare. Mysafir ynë i sontëm në këtë zigzag është lideri i opozitës shqiptare, zoti Mendu Thaçi. Unë jam Seladin Xhezairi. Mirëserdhet, zoti Thaçi. E paralajmërova se në qendrën e vëmendjes do të kemi zgjedhjet e ardhshme të 11 dhjetorit, por këtë emision, këtë praninë tuaj nuk mund ta lë pa ju pyetur për lajmin e ditës në skenën ndërkombëtare për epilogun e zgjedhjeve prezidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Fitoi Republikani Donald Trump kashi kandidates demokrate Hillary Clinton. Pyetja ime për ju, u befasuat me këtë rezultat të shumica e shqiptarve të papritur? Është sot, jo, falenderuse ndoshta të flasë, se do thë njerëzit e kanë ndruar mendimin, po ju e dini sonë këtë. Ashtu e kumë pas të njëtin mendim. Ashtu si që kam prit, Amerika vendi mrekullis malë, Amerika vendi demokracis malë, mrekullushme, një njëri arriti që të sfidoj establishmentin e vetë partijakë, fitoria kandidaturës mbrenda republikanëve nga në tashma presidentit Trump ka qenë një sfide fuqishme e ti personale, më pastaj arriti që të sfidoj edhe establishmentin e shtetit, përshkak se kundër kandidati me gjithat e logaritësht e si përfaqësu si më falë një shtetit, pushtetit. Dhe është shumë mirë për ata që duan të jenë demokrat, ta dinë se demokracia është një njeri i thjesht e ka mundësin që të mbrinë edhe në nivellet më të larta. Po ka demokraci, po s'ka, gjërat stagnojnë, nuk lëvizin, elitat janë pa lëvizshme dhe njerëzit janë të pa perspektivë. Mendoj se për shqiptarët, jam plësisht i mirë, nuk ka vend për asfar shqetësimi. Parametrat strategjik të Amerikës me shqiptarët do të vazhdojnë në mënyrë të njëjtë. Po mirë është koncentrohemi që ne detyrat tona në raport të partneritetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me aleat të tjerë të krijojm sa më shpejt. Kur është fjala për ndryshimet në shtëpinë e bardhë, zoti Thaçi, ka vëzhgues që është vërtet edhe diplomat të huaj, të cilët nuk përjashtojnë mundësinë e një le të themi dimensioni të ri në raportet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo edhe të Rusisë, kashi Balkanit, përfshirë këtu edhe shqiptarët? Jo, mendoj se shqiptarët janë në një aliancë strategjike të fuqishme, po pjesërisht e pranoj këtë që thatë ju, do të ketë dimenzione të reja në politikën e jashtme, sigurisht të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të jetë ai dimenzion në eskalimin konflikteve të hapura, një ndër ato është konflikti i pashpallur me Rusinë, apo do të ketë një politikë të mbylljes këtyre konflikteve me negociata dhe me marrëveshje. Sinqerisht nuk jam i shqetësuar për aleancat mes shqiptarëve dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Po disa gjëra sigurisht do të ndryshojnë për politikën e jashtme të Amerikës. Të presim e të shohim se në të vërtetë çfarë ka për të ndodhur. Le të themi temës Boshtë. Kam një borxhë ndaj televizionistëve tanë, televizioni Art ka kontaktuar me të gjithë liderët e partive politike, liderët e partive kryesore, por edhe atyre të vogla, për të qenë pjesë e programeve tona. Do të bëjmë përpjekje që
në ditët, gjatë ditëve në vazhdim të kemi të gjithë ata të pranishëm edhe këtu. Zoti Thaçi, tashmë doli e treta e vërteta, pas shtyrjeve dyherë të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, më 11 dhjetor do të mbahen zgjedhjet e jashtëzakonshme. Ju ndër partitë para politike nga bloku shqiptar tashmë e keni publikuar listën e kandidatëve tuaj që do të dalin të kërkojnë verdiktin e popullit. Kështu kësaj, si e vlerësoni ambientin në momentin e pikrishëm? Shihni sinjale se zgjedhjet do të jenë ashtu siç i kërkoni ju politikanët, ashtu siç e kërkon bashkësia ndërkombëtare, pse jo dhe qytetarët të lira e të ndershme dhe të besueshme? Ambienti është i komplikuar. Mundohemi të dalim për një krize politike, ku sigurisht e çështja e manipulimit zgjedhjeve miqtash të qarë dhe publike. Dëshira e opozitës dhe kamgullja e opozitës, se jo politikanët, qeveritarët për herë duan të manipulojnë zgjedhjet. Opozita insiston që zgjedhjet janë korrekte dhe demokratike dhe ky është problemi kryesor që përgjithsinë gjithmonë do ta mbajnë qeveritarët për mbirvajtjen e zgjedhjeve. Jo krejt përgjithsinë, po mbi 90% të përgjithsisë, për shkak se ata i kanë dorë instrumentet dhe pushtetin nëpërmjet cilave mund të manipulohen zgjedhjet. Një është një shpresë e madhe me garanca të fuqishme që kemi marrë nga bashkësia ndërkombëtare. Dy është procesi i përmirësimeve që është bërë në kuadër të ligjeve dhe të funksionimit të organeve dhe institucioneve të zgjedhjeve dhe e treta ne jemi të përgatitur për të hyrë partia në këtë proces zgjedhor dhe për dalë fitimtar. E fundit ka një komplikim gjithmonë drejt përcaktimeve apo deklarimave publike të PDSH-s, pse ne me kaq gatishmëri të madhe shkojmë drejt zgjedhjeve. Po shihni ai një opozitë normale në çdo vend shumë shpejt i pranon zgjedhjet e parakoshme, për shkak se do të ishte jo normale që mos t'i pranoj. Çështja tjetër ndoshta janë bë gjatë këtij procesi kompromise shumë të vogla procedurale nga ana e Partisë Demokratike Shqiptare. Po kjo është bërë me të vetmin qëllim që neve mos na vendosin në kuadër të alibit të partive të tjera, sidomos atyre qeveritare që donin të bënin zgjedhje o shkeleshko, ose mos të bënin as pak, ta çonin mandatin deri në fund. Dhe ne për herë kemi qenë një situatë atill që mos të bëmi pjesë apo mos të bëmi alibi e forcave politike qeveritare për të shtyrë zgjedhjet apo për mos të mbajtë as pak. E përmenda në çeljet të bashkëbisedimit të marrëveshjen politike të Perzhinës, rezultati i saj është edhe prokuroria speciale publike në funksion të temës për të cilën po flasim, zoti Thaçi. Mendoni se mbi partitë politike ku më shumë e ku më pak do të qëndroj ajo shpata e Damoklit? Gjithnjë duke marrë parasysh bombat politike të opozitës nga të cilat nëse rezultojnë të vërteta, rezultojnë edhe veprimtaritë jashtë ligjshme korruptive e elektorale. Unë mendoj se prokuroria speciale në këtë situatë, kur partitë qeveritare që janë përgjese kryesore për këtë krizë politike dhe për malverzimet, do të ketë shumë pak sukses, për shkak se është ditur publike se sistemin e gjyqësisë e kontrollojnë partitë të cilat janë në qeveri. Më sakt, mendoj se ndëshkimi i vërtet politik për këta forca politike qeveritare duhet të vijë me 11 dhjetor. Dhe më pastaj gjithë sistemi duhet të deblokohet që të kemi funksionim normal dhe funksionim të papenguar të prokurorisë speciale. Nuk jam ndonjë optimist i madh se para zgjedhjeve do të ndodhë ndonjë spektakël, po pas zgjedhjeve, nëse këta forca politike ndëshkohen politikisht, atëherë mund të presim një funksionim më të mirë të sistemit juridik. Prokuroria speciale është vetëm një palë. Ju e dini se vendimet i sjellin finale dhe përfundimtarë i sjellin gjyqet. A gjyqet janë komplet të politizuara. Në fakt, unë këtu e kam të shkruar edhe këtë prokuroria speciale publike a mund të stopojë ndonjë kandidaturë për ata që janë nën hetime për veprimtaritë jashtëligjshme
që dolën nga bombat politike. Jo, se ligji parashet që stopimi kandidaturës bëhet vetëm nëse keni dënim përfundimtar nga anë e gjyqit. Le të kalojmë tek bashkëpunimet ndërpartijake. Në publik ka pasur spekulime nga më të ndryshmet, nisma dhe thosha të dështuara, përpjekje të dështuara, që është e vërteta emri i partisë suaj është lakuar shumë pak, por kemi pasur edhe thirrje të zënë nga BDI-ja e zotit Ahmeti, le të bashkohet opozitat, mos dëmtohet vota, ka pasur kundër akuza. Si e shikoni këtë atmosferë të pikrishme nga këndi i çështjes, a mund të dëmtohet apo jo vota shqiptare si rezultat, si pasoj e, le them, kryeniqësis së liderve partijak? Oh, kjo është temë që nuk ekziston. Mendoj se është temë e gabuar, po ashtu jam i bindur se është temë që i shkon llogarisë zotit Ahmeti edhe BDI-s. Për mua këto çështje janë tërësisht pa rëndësishme. Një çështje është e rëndësishme. Në këto zgjedhje, zoti Ahmeti dhe BDI-ja duhet të marrin dënimin kapital të merituar për shqiptarëve dhe të humbin shumë keq këto zgjedhje. E di se zoti Ahmeti në përmjet instrumenteve të veta që ka dhe medijave që i kontrollon dhe sistemi total të analistëve të publik, donë që të ndrojë temën e bisedës. Hiç as pak me rëndësi nuk është a bashkohet, a nuk bashkohet opozita. Me rëndësi është që populli shqiptar në Maqedoni ta dënoj me vot me 11 dhjetor zotin Ahmeti dhe BDI. Për shkak të mungesës totale të rezultateve, mungesës totale të përbushjes së premtime, kriminalizimi total të jetës së shqiptarëve, kriminalizimi total të institucioneve të cilat i drejtojnë shqiptarët dhe korruptimi të plot të një strukture, të një shpure që ai vetë drejton. Unë mendoj se kjo nëse nuk ndodh, 1 milion opozita me u bashku, asgjë nuk kemi zgjidh. Gjithë kjo krizë politikë, gjithë kjo mungese të drejta dhe gjithë kjo në përkëmbje që u bëhet shqiptarve, është si rezultat i një politike të dështuar dhe një njeriu me emër mbi emër, një fajtori që është vetë zoti Ahmeti dhe BDI-ja. Sa i përket të tjerave, me instrumentet që ata kanë dorë hapin temat të ndryshme, si qenë ka e mundur që unë dhe zoti Ahmeti të bëjmë koalicion, apo qenë ka e mundur që unë, zoti Ahmeti, BDI-ja dhe PDSH-ja të dalim bashkë. Në fakt, zoti Thaçi, fitohet përshtypja në publik? Ta përfundoj. Nuk fitohet përshtypja në publik, po pare të mëdhaja janë dhënë milionat që të relativizohet figura Mendu Thaçit me Ali Ahmetin. Nuk mund të relativizohet kjo asnjëherë. Figura e Ali Ahmetit ka prodhuar me qindra shqiptarë të vrarë. Figura e Ali Ahmetit i ka gënjur shqiptarët se u kanë çliru. Figura e Ali Ahmetit u ka thënë se u kanë bënë shqiptarët të cilët do të flitni gjuhën tuaj. Figura e Ali Ahmetit është inkriminuar me shumë krime penkumanov e deri në vitit 2002-2006 ka pas me qindra të vrarë në tetor. Dhe Ali Ahmeti është 15 vite në pushtet dhe 15 vite i ka vjedh votat e shqiptarëve dhe i ka marrë me dhunë. Për jetën e vërtetës edhe raportet me Mendu Thaçi. Zoti Thaçi, të përfundoj. Për jetën e vërtetës edhe raportet e OSB-s, Odirit, bie ndesh me këtë vlerësim tuaj. S'është e vërtetë. Merrni lexon. Dëgjoni ambasadorin amerikan, dëgjoni komisionerin Han, dëgjoni marrveshjen që e kemi bërë të Prishtinës. Nëse shife, juve ju vjen mirë se Zaevi kur thotë mi ka vjedh votat Gruevski aplaudoni të gjithë. Po ky Ali Ahmeti si ka vjedh votat PDSH-s me buldozher dhe me kamion. Po si mundet quhet zgjedhje korrekte kur në vendlidhjen e tij konkurrenti i tij PDSH-ja i humb zgjedhjet 18.000 me 0. Jeni ju këtu parë apo jo? Po, bëni do njëherë analizë. Po ju i aroni se në zgjedhjet kur keni qenë ju në pushtet, 2006-2008, për afërsisht këto që i thatë për partinë e zotit Ahmetit, janë thanë edhe për partinë e zotit Thaçi. Po ka një dalim, unë i këmë humbë atë zgjedhjet dhe nuk jam më në pushtet. Dalimi është se Ali Ahmeti i vjedh zgjedhjet dhe është në pushtet.
Dalimi është se Ali Ahmeti pas vitit 2008 deri sot ka 8 vjet e gjysë pushtet, ndërsa Mendo tha që nuk ka pushtet. Dhe OSBE-ja thot se Odiri thot se rezultatet kanë qenë përgjithsisht të pranueshme. Është vërtet. Absolutisht. Si mund ta thoni këtë? Unë këtë bota vlon se në Maqedoni janë manipuluar zgjedhjet. Njësoj edhe ju vloni, kur bisedohet mes VMR-së dhe LSDM-së, kur vinë punat e shqiptarët, thoni, jo, kjo është legjitim. A dini pse? Për shkak se të gjithë jeni bashk pjesëmarës të këti falsifikimi zgjedhor. Shtu dhe... vendoni ju. Po, unë kam fakte për këtë. Nëse ju keni mundësin të me jepni një fakt që thotë se Ali Ahmeti i ka fitu zgjedhjet si duhet, unë jap faktin po, më të faktë. Po fakte janë se Zoti Ahmeti e dominon skenën politike nga krijimi i partisë të tij deri... Me çka? Në këtë ditë. Me vjedhjen e votave. Me rezultatet të zgjedhjeve. Me vjedhjen e votave. Nëse. Me falsifikimin e procesit verbale. Me trembje në njerëzve. Me futjen e njerëzve mrenda në përvend votime me armë, largimin e njerëzve të mi dhe mbushjen e kutive. E dini çka kam dëshmuar unë prokurorin special, mu këtë sheshi. Të depërtimit njerëzve të Ali Ahmetit. Le të kthehemi temës së bashkëpunimit të partisë. Ja, kjo është tema e bashkëpunimit. Si guxoni ti relativizoni këto gjërat? Nuk ka bashkëpunim me Ali Ahmetin dhe s'do të ketë asnjëherë. Për hir të vërtetës, më lejoni, fitohet një përshtypje në publik se ju dhe Zoti Ahmeti dhe ju keni qenë një ndër kreatorët e marrëveshjes politike të Përzinës, keni vënë firmat në të dhe burimet tona të brendshme flasin se jo shumë rrallë, po kur ka qenë për të vendosur pika mbi i që thuhet, Thaçi e Ahmeti e Thaçi kanë qenë në një tabor. Po kjo asesi nuk fletë se ne jemi të njëjtë, unë dhe Zoti Ahmeti. Po çfarë ju ka bashkuar? Ai është bashkëfajtori në kuadër të institucioneve të sistemit për të gjitha këto situata dhe për mungesën totale të drejtave të shqiptarëve, ndërsa unë jam... Flasim për marrëveshjen politike të... Edhe për atë, Përzinës. Ndërsa unë jam opozita konstruktive shqiptare, e cila çdo milimetër lëviz krah bashkësisë ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Unionit Evropian. Edhe ky qëndrim dhe ky veprim i PDSH-s dhe Mendu Thaçit është vetëm krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të Unionit Evropian, dhe asgjë krah të BDI-s. Dhe asgjë krah të Zotit Ahmeti. Mirë, po sigurisht kur Zoti Ahmeti e sheh se mbështetet për muri për opozitës shqiptare, ai do të detyrohet të nënshkruajë disa dokumente bashkë me kolegun e tij dhe mikun e tij Zotin Gryevski, se ata nga dëshira nuk do të kishin nënshkruajt këtë. Të kishin pas ata problem vetëm me opozitën shqiptare, s'do të nënshkruajnë asnjë dokument. Po të njëjtën kohë kishin probleme dhe bëjnë bashkësi ndërkombëtare. Dhe kjo pse mund të interpretohet si amnestim i Zotit Ahmeti dhe i BDI-s për gjithë këto mungesë? Nëse nuk gaboj, Zoti Peter Van Hojte është shprehur se kur ka qenë fjala për çështjet që kanë prekur shqiptarët, që kanë pasur të bëjnë me interesat e shqiptarëve, Ahmeti e Thaçi kanë folur me një zë. S'është vërtet. Peter Van Hojt ka thonë vetëm se PDSH-ja është vetëm e parti këtu që është pastër, puro e interesuar për shqiptarët dhe puro e interesuar ka bashkësia ndërkombëtare. Dhe i keni simbolikat e ti me orën e sakt, që thotë prej sot, do të androj orën edhe unë do të bëj si ora e PDSH-s. Nuk është absolutisht e vërtet. Ju doni në bastë të kësaj bisede këtu të nëgjeni Zotin Ahmeti se ishte komplet i pafajshëm. Në këtë degenerim. Larga saj, unë të flasë për mundësin e bashkëpunimit, në publik ekziston një përshtypje se mund të vendosen... Që e kryoni ju? Mund të vendosen ura bashkëpunimi... Që e kryoni ju? Media. Po, unë se ka kryu asë njërë këtë përshtypje. Dakor, talon, fajnë e kanë media. Jo, nuk e kanë fajnë media, po fajnë e kanë ata që i finansojnë media. Dhe ata që i finansojnë media, fatkecisht, janë të mbarur prej pushtetit. Ju, këtu ka një gjë pak shumë të vërtet. Korekcin, konstruktivitetin e PDSH-s, që të regoj 3-4 vitet e fundit që u largua për situatave konfliktuose edhe fizike me BDI, një pjesë e madhe e këtyre spin doktorave
u munduan maksimalisht që ta bëjnë PDSH-n njësoj si BDI-ja dhe bashkëpunus. Nëse dikush i ka rezistu armatës e kriminelve të, që e kanë emrin BDI me krye kriminelin Ali Ahmetin, janë PDSH-ja dhe mendu thash, 15 vite. Këta të cilët e relativizojnë dhe tentojnë të relativizojnë PDSH-n, nuk va përmen një emrat, po e din për kënde kanë fjallën. 99% të tyre kanë qenë në radhët e para të BDI-s, duke e sha, duke e fy, duke anet e mu, PDSH-n. Dhe shumica e tyre sot paraqiten si analist të pamvarun, si gazetar të pamvarun, a ju do të kërkoni emra, unë kum vendos mos përmendi emra. Edhe unë jam për ata që mos përmendi emra, sepse e njëjta do të vlejë edhe për homologut tuaj që do të jenë këto përballje. Pa diskutim. Le të mos ta spostojmë vëmendje. Do mbaroj edhe këtë. Nga kjo. Ne edhe këtë. Një pjesë në thojza e intelektualve dhe analistëve dhe eksponenti kryesor i Bashkisë Fesë Islame 2014-ën nënshkruajtën memorandum, si ai memorandumi i Cfiqt, se BDI-ja duhet pa tjetër të hynë pushtet se i ka fitu zgjedhjet. Kanë këta njerëz moral publik dhe profesional. Në këtë krizë politike u vërtetua se BDI-ja i ka vjedh zgjedhjet një mijë herë më shumë se vëmëroja. Pse s'dalin ata sot kërkojnë falje publike shqiptarve, jo mu? Se pas kemi gabuar në këtë vlerësim, se BDI-ja pas ka manipulu proces... A mund të interpretohet kjo se ju jeni për atë politikën e ta quajmë vazhdimit të partneritetit strategjik, nuk e kam parasysh vetëm partinë tuaj, por një parti shqiptare të bëj një aleancë me një parti Maqedonisë... O, shkoma të tje, shkoma të tje, partneritetit strategjik me vëmërona. Jo, me vëmëron dhe lesë dhe mërë. Me vëmëron. Edhe me lesë dhe mërë. Po këtë keni dëshirë. Jo, edhe unë po e them të dyjat. Po që është lidhime? Sepse është e natyrshme që fitusit... Nuk është as pak e natyrshme se vëmëro, DPMN-ja, Gryevski, Sasha Mjalkovi, gjithë banda e tyre janë aliat dhe miq ngusht të Ali Ahmetit dhe të BDI që 8 vjetë. Dhe mu më... Ka të tjerë që thunë se edhe të Mendufaqit. Sa është Mendufaqit, se Mendufaqit është 8 vjetë e gjysë në opozitë. Kjo është vetëm krijim i një situatë për pas alibi ju që i keni shërby partnerit strategjik 8 vjetë e gjysë, VMRO, DPMN-s, Gruevski dhe Sasha Mjalkovit. 8 milion thika ja ka ngullë VMRO-ja dhe Sasha Mjalkovit dhe Gruevski PDSH-s për këto 8 vite. Dhe ju keni qenë bashkë me ta. Ju. Ju. Të cilët flit një kështu dhe i relativizoni gjërat. Nuk mendoj që është fjale për relativizim, zotin Thaçi. Po flasim, pyetja ime ishte kjo. Po. E preket fitusin me fitusin. Tjeri sigur se ju kuptoj drejt. Jo, është një çështje për debat. A mendoni ju se nesër më 12 dhjetor duhet të bëjmë të paktën deri në zgjedhjet e fundit, BDI është angazhuar fitusi me fitusin. Ju jeni për këte, apo ju jeni që fituosit të marë aleatat e vetë? Kjo është që se. Isë interesant. Unë jam për këtë. U përkullem, i lusë, këtë shqiptarët. BDI-ja dhe Ali Ahmeti duhet mënyrë fatale t'i humbin zgjedhjet. Kjo është qëllimi i shqiptarëve, kjo është ideja shqiptarëve, kjo është ardhmëria e shqiptarëve. Të dëshirë të ujen, askush mund të zhbëj për posë votuosve më 11 vjetorë. Sigurisht. Mirë po, ju nuk ka nevoj t'i bartë një temat mas 11 vjetorit. Me 11 vjetor duhet ky formacion politik i kriminalizuar të merë përgjigjet fuqishme për shqiptarët. Presim e të shohim për këte se... Ama për këtë janë t'interesuar shqiptarët, nuk janë t'interesuar shqiptarët për tema do të ndodhë. Tema do tjera. Presim se qëfar të ndodhë. Më pas të... Të shqiptarët, ta vazhdojmë pyet e në kërë. Po, e kuptova, ta shdoj u përgjigjëm. Edhe për atë do ju përgjigjëm. I kemi nisma, fitohet për shtypja se të paktën shqiptarët do të dalin në këto zgjedhje me katër lista. Po të më lejosh, katër lista zgjedhore. Të lutem, po të më lejosh 2 minuta mos e ndërhysh, mendoj se do të sqarohem. Jo që nuk më kuptoni, po ende nuk arrita të sqarohem. Me rëndësi të jashtëzakonshme është humbë BDI-ja dhe Ali Ahmeti. E thatë? Po. Të legjitimohet platforma e re e Partisë Demokratike Shqiptare. Prej 2 pikash, 11. Po, 3 pikat kryesore. Të legjitimohet kjo platformë, të merë fuqin e vullnetit politik të popullit shqiptar,
Më pas, kjo platformë do të ketë aliancën e bashkësisë ndërkombëtare. Dhe më pas, kjo platformë dhe ky program detyrimisht do të pranohet nga ana e Partisë Maqedonase që do të bëjë koalicion me Partinë Shqiptare që është e legjitimuar. Atëherë ndihmoni pak për hir të teleshikuesve, e flisni kontratën e re, tri pikat kryesore cilat janë. Do t'i them, po ta përfundoj këtë ide. Se mendoj se e mora vesh ku e keni fjalën. Dhe më pastaj Partia Maqedonase do të jetë detyruar ta pranoj platformën, programin dhe koalicionin me këtë parti. Mos më thoni se Gruevski kërkon 63 deputet. More 630 në të merë Gruevski. Unë duhet të kem 20 deputet se Gruevski andër së në shetë bëhet kriminisë dhe të bëjë qeveri. Kjo është ideja e shqiptarve. Kjo është qëllimi i shqiptarve. Virtualiteti i kësaj ideje, këthimi nga Maqedonasit, do të në ri për sërit e 26 vitet, ku bëj pjesë edhe unë, të mungesës e sukseseve reale, si parti që dyherë kam qenë në qeverisi. Krejtë qëllimi është që të legjitimohet një program dhe një platformë. Tash po ju flasë shkurt, janë 12 pikat e platformës Partisë Demokratike Shqiptare, mos të marim kohë njërë dhe shumë. Kresore, po, tri kryesore të tjetë. E para çështja politike, e dyta çështja ekonomike, dhe e treta ndërprerja urgjente e represionit mbi shqiptarët. Një, çështja politike. Partia Demokratike Shqiptare kërkon ndryshimin e sistemit juridiko-kushtetues të këtij shteti, ku shqiptarët do ta kenë të drejtën e vetos në institucionet e sistemit në vendimmarrje. E dyta, ndarja e drejtë dhe proporcionale e buxhetit të shtetit, ku shqiptarët do të kenë të drejtën e vetos, shqiptarët legjitim, deputetët dhe ministrat, të drejtën e vetos së buxhetit shtetit nëse ky buxhet nuk ndahet në mënyrë proporcionale dhe të drejtë, figurativisht. Nëse është buxheti 3 miliard e 500 milion euro, prej atyre 1 miliard e 500 milion euro do të shkojnë në përmirësimin e cilësisë së jetës shqiptarëve, infrastrukturës, sistemit të arsimit, sistemit të shëndetësisë e kështu me radhë. E treta, ndërprerja urgjente me ligj e këti, si ta quaj, presioni e kësaj politike ndëshkuese të shtetit ndaj shqiptarëve. Më falni, një, ligji për amnesti, që do t'i shpraz burgjet e Maqedonisë për shqiptarëve të cilët janë të dënuar për çështje shumë të vogla dhe qesharake, si me marë gjysë metre drunë në malë dhe me dënu njëri unë 2-3 euro dhe e mësë me pas me pagujt me shku në burg për ata 2-3 euro. Dhe e dyta, ndërprerje ligji amnestis fiskale, falja e të gjitha borxheve publike të cilët i kanë shqiptarët. Duke fillu pe rrymës e deri te penalizimet të tjera. Për të gjitha kategoritë. Për të gjitha kategoritë. Dikush do të thotë, në çështjen e parë do të keni komplikime. Jo. Në faljen e të dënuarve dhe atyre që janë procedurë, do të faljen të gjitha ata që s'kanë bënë me krime të rënda. Ndërsa rastet e rënda, si që është rasti Kumanovës i Mostrës Sopotit, do të ketë një nen në ligjin për amnesti që do të parashë rigjikimin atyre rasteve. Për shkak se Partia Demokratike Shqiptare ka informacione të sakta, besoj se jemi të e binde dhe bashkësinë ndërkombëtare, se këto gjykime janë të politizuara. 2. Falja në borxheve publike, ekspertët do të thonë, nuk mund ju ta bëni këtë për shkak se do ta shprazni kasën e shtetit, buxhetit do ta shkatroni. Jo. Ka ligje tjera, të cilat i favorizojnë subjektet e ndryshme ekonomike që të bëjnë pagesën sa më të shpejtë të TVSH-s. U jep favora ata që e paguajnë me kohë të vëshën, dhe kjo e rrit prap kasën e shtetit dhe ne kemi mundësi që këto falje t'i bëjmë shumë shpejt brenda muajit të parë të qeverisjes. Do të thoni, po çfar, ku i keni argumentet? Argumentin e kemi kapital dhe kemi folur edhe me bashkësinë ndërkombëtare. Shteti ndaj shqiptarëve sillet vetëm me dënim, me penalizim. Shteti nuk është lojal ndaj shqiptarëve. Ne do të fillojmë të analizojmë këto segmente. Çfarë mbrojtje sociale jep shteti shqiptarëve? Çfarë sistemi të kredive u jep shqiptarëve?
çfarë bursë stipendioni u jep nxënësve shqiptar, sa të punësuar ka një familje shqiptare. Këto do të na dalin shifra diskriminuese në raport me Maqedonasit. Nëse ne e bëjmë këtë falje të këtyre borxheve, atëherë do të sillim nëpërmjet të projeksionit të barabarësisë apo të përfaqësimit drejt në institucione dhe ndarjes drejt të buxhetit të qeverisë shtetit përmirësimin e cilësisë jetës së këtyre njerëzve. Nuk e di sa jam i qartë. Dhe fundi, kjo barazi e stimuluar dhe e sponsorizuar politikisht ka efekt shumë të rëndë edhe në diskriminimin ekonomik. Si për shembull, një familje shqiptare ka një të punësuar dhe ka të hyrat publike legale, rrogën 250 euro. Dhe kjo familje shqiptare, kur kërkon kredi për shtetit të djalit apo vajzës të cilët janë martuar para një muaji, t'ju merë një banes, apo t'u bëj një ndërtim, shteti thot juve nuk mund t'u japim kredi se ju nuk e plotësoni koston e kamatës, se keni të hyra publike shumë pak, 250 euro. Ju mund të japë do një kredit, të bleni do një sjuthu, në fjatë punta, një zastavë. Dërsa familja Macedone, që ka të punësuar 4 apo 5, edhe atë të punësuar në nivel kvalitativ, më kuptoni që duhet të rogat e larta, ato janë gjithmonë të mirë se ardhur në sistemin e kreditimit. Dhe për përmbyllë këtu, përfaqësimi i drejtë dhe proporcional i shqiptarëve nën kupton se BDI-ja dhe Zoti Ahmeti as që e kuptojnë fjallën për fasimi drejt. Jo vetëm punësim të shqiptarëve, po punësim të drejt. Që do të thotë, nëse Maqedonasit mundohen të bëjnë një truk, që të në brenda një viti ne do të punësojmë 1.000 shqiptarë dhe kjo është punësim që e ngritë përcindjen të azam për 3-4%, të shohim të ata 1.000 të punësuar. Sa ka roje, sa ka shofera, sa ka kuzhinjera, dhe fundit, sa ka drejtues të institucioneve. Apo sa ka udhëheqës të sektorve të ndryshëm, të cilët në bazë të shkollimit profesional, sistemin e rrogave kanë shumë të lartë. Du të them, me një fjalë, pika e fundit, duket si e ashpër në aspektin e funksionimit të shtetit juridik, falje e madhe, falje e madhe, amnestie e madhe. E për vërtetës do të varet nga partneri kryesori. Pa diskutim, dhe do të jetë një ndër kushtet, para kushtet, falenderit, një ndër para kushtet për të fut në bisedat të më të tjeshme të krimit të qeverisë së përbashkët. Po kjo është kushti pa të cilin nuk bën. Janë forma ma e moderne, në thojza, e represionit shtetënor ndaj shqiptarëve, janë këta përmbarusit, i zërshitela. Në gjonë, edhe këtë edhe dhe për. Një shqiptar me vështërsi financiare nuk arrin që ta paguaj rrymën 1.400 denar, 25 euro. Ky e lejon që ta shtin kamat. E lejon që ta shtin kamat të zgjatun, zatezna kamat. Dhe i vini zvërshiteli për mbarusi pas një viti 18.000 denar. Dhe kjo i detirohet e vënës në mështë denar. Po, sigurisht, edhe të tjera. Këtë që e kanë zonë me drunë, e kanë dënu 2.000 euro. Dhe ta rumblakojmë, me sa ju kuptova të ta që këto do t'jene shtyllat që do t'a dominojnë fushatën e partisë suaj edhe në këto zgjedhje. Dhe t'i kthehemi pyetjes për cilën nuk më dhatë përgjigje. Kam fjallën për faktin e thashë shqiptarët do të konkurojnë forcat politike shqiptare me të paktën në mos gabohem 4 lista zgjedhore. Edhe ekspertët e kësaj fushë thonë se defaktorizohet vota me këtë edhe takati politiki shqiptarve, sepse edhe sondajet e deri tanishme lënë të kuptohet se paka shumë skena politike do tjetë disi më e rudhur. Më vjen keqë, unë se në qërishë u kërkojë ndjesë, se duket se personalizoj me ju punë, po puna ju është, që të flitin me gjuhën e të tjerëve, jo me gjuhën time, dekord? Mos merë si personale i ka. Prap kjo është teme pa qenë, nuk eksiston. Vota e shqiptarëve dhe shqiptarët janë të defaktorizuar që 15 vite si mo zotë më keqë nga në Ali Ahmetit edhe BDI-së. Por, unë do të pajtohem me ju se për të gjitha fajet i paska zoti Ali Ahmeti. Si mund më të pajtohem? Por, talëm atë, letë flasim për faktet. Faktet janë, se për shëmbull,
PDSH-ja ka dorëzuar listën, e ka hartuar. Pse së mblem ta përfundojmë me ndonjë sqarim? Do sqarohem. LRPDSH, RDK, Uniteti do të dalin me një listë. Besa, Lëvizja Besa me listën e vetë. E kemi edhe BDI me listën e saj. Katër lista zgjedhore. I LSDM. LSDM, VMRO... LSDM me Shqiptar. Pes listë. Plus, kjo është një çështje, një pyetje për pas pak. Do të mundohem sqarohem. Shqiptarët janë të defaktorizuar, i ka bë partall Ali Ahmeti, as vlen vota e tyre, as vlen vullneti i tyre politik. E thatë këtë. Po prapeten. E thatë. Po mos ndërhyni se të them edhe gjanat që i pritni të tjerat. Po unë duam të vendosi premisën. Nuk gënjej. Mund të gaboj, po nuk gënjej. Asnjëherë në publik nuk kam gënjur. Kjo është premisa. Mos të them ndonjë fjalë tjetër që të më kesh kuptoj. Bismillahi, i punës hajrit është kjo. Ali Ahmeti dhe BDI-ja i kanë defaktorizu, si më kesh... Për këtë vendoset më 11 vjetor dhe kjo nuk varet asë nga ju, asë nga ne. Po si më varet nga une, se ata duhet të votojnë për mu, që e thonë të vërtetën, jo për ata që gënjen. Këta gënjen të atjerët. Gënjen që të dhe hupet vota e shqipta. Ka hup vota e shqipta. Nuk eksiston. Më kesh se në komunizë. Më ketë se në kone për PDS. Do vija ty. Më ketë se në kone për PDS. Kjo duhet të ndodhë. Dhe unë pres, kam besim se kjo do të ndodhë. Dalim të koalicionet. Të gjitha ta të cilët do japin kontribut që kjo të ndodhë, do tjenë pjesë e të mirave që do të cilë fitorja e Partisë Demokratike Shqiptarë. Se me ndoni se i ki pytis. Tre. Me disa për këtyre partive që i përmendët, ne kemi pas kontakte në nivellet të dyta të nënkryetarve të partisë, jo të kryetarve të partisë. Dhe kemi qenë shumë dëgatshëm që të vendosim bashkëpunim duke mos më huar të drejten askuj që të angazhohet në kuadër të kësaj beteje fisnike. E di se shumë njerëz me ndëndryshet, nuk ka beteje fisnike kjo që bëjnë politikanë, po unë mendoj se është fisnike. Këto biseda për para zgjedhjeve kanë dalë të pasuksesshme. Unë jam munduar që askush mos të ndihet i lënduar, si kam thënë as parti të vogla, as parti të mëdha, po kam thënë se me një sinqeritet të skajshëm, askush nuk duhet të pret prej meje, që kushtimisht po them nëse PDSH ka 20 shtylla të fuqishme që e mbajnë këtë strukturë, të më thotë një 6-7 thejkë të në shtyllave, në jep neve që ne të bëjmë një strukturë tjetër. Nuk e bëjmë këto. Vazhdoj të jem shumë i kujdesshëm, edhe pse disa prej këtyre partive na vrasin natën dhe na qajnë ditën. Kur bisedojnë me ne, flasin shumë superlativ për ne, se gjithmonë do t'jenë me ne, se pas zgjedhjeve edhe nëse fituan një apo dy deputet do t'jenë me ne, ditën flasin ndrysh. Kam mirë kuptim. Kërkojnë edhe ata hapësirë për alternativën e vetë, se nuk mund të në lëvdojnë neve, se duhet t'jenë në PDSH. Po përmbylli këtu. Dhe përfundimisht, mendoj se të gjithë duhet t'japim kontributin maksimal që ky që defaktorizoj gjithë shka t'i humë zgjedhjet. Asë mos të shahet, e kam fjallë për Ali Ahmeti, asë mos të fyhet, po t'japim kontributin maksimal që ajë t'i humë zgjedhjet. Kjo kur do të ndodhë? Unë do të kemë nga dishmërin e skajshme që në kuadrë të kësaj beteje të rejë që në apretë, se nuk është me fitu zgjedhjet që i realizu qëllimet. Beteje vërtet, më pastaj të pretë. Jo vetëm parti politike, po dhe pjesë për sektorit civil edhe njërës të tjerë ta angazhojmë në këtë betejë të rejë e cila në apretë. A mund të bëjë një ndërhyrje? Unë. Si lexoni sondazhet e agjencive... Si ato Trumpit me Hillary Clinton, njësoj, u përgjigjë. Si ato sondajët, që fitoj kënë. Që mbetet të presim e të shojnë? Jo, të presim shojnë. Sondajët i pagu... Për 11 vjetorin më tam të presim e të shojnë. Më i paguin njërëzit, a e Trumpit sondajët katastrofë, po fitoj. Po ma të janë është djepi demokracisë moderne. Dhe fjallën e kam që pas përfundimit të këti cikli, të gjithë,
opozitarët e vërtet do të jenë shumë të lumtur. Do të jetë edhe kryo opozitari shumë i lumtur natën e 11 dhjetorit. Po lumturia ime do të zgjatë deri me 12 dhjetor mëngjes. Më pastaj do ta kem, si thot populli, xhehenem jetën, duke u munduar natë ditë për të realizuar çka premtime, çka këtë program dhe çka këtë projekt që e kemi nxjerrë së bashku. Unë mendoj, do të quhet subjektive, personale, po duhet të jemi sinqert, nuk. Çdo vot kundër BDI-s që nuk shkon PDSH, është vot e humbur, është vot kot, le të thuin çka duan. Unë mendoj se ideja që qarkullon popull, se BDI-a do humbe fort këtë herë, duhet të shtohet diçka. BDI-n duhet ta mund dikush, nuk humb BDI-a vetvetiu. Strukturë me kapacitete, qoftë njerëzore, qoftë programore, që duhet ta mund dhe e mund BDI-n, është Partia Demokratike Shqiptare. Miq të nderuar, jeni me programin Zigzag. Mysafir Yni është aktualisht lideri i opozitës shqiptare në Maqedoni, zoti Mendu Thaçi, dhe gjatë minutave të kaluar, rreth 40 minutave të kaluara, kemi folur kryesisht për atë se çfarë do duhej të ndryshonte në skenën politike. U rikujtoj se në këtë program gjatë ditëve në vazhdim deri në fillim të arsyequajturës heshtje zgjedhore, do të bëjmë përpjekje të sigurojmë edhe figurat e tjera politike, disa prej të cilave u apostrofuan gjatë minutave në vazhdim nga zoti Thaçi, dhe në këtë mënyrë do të mundohemi që para jush të sjellim edhe palën tjetër të, le them, të akuzuar apo të apostrofuar. Zoti Thaçi, e preket një çështje, kandidimin e shqiptarëve në listat e partive të tjera politike maqedonase, saksisht LSDM-s. Të huajt nuk e teprojnë, nëse them, këte e kanë cilësuar si një lajm jo të keq, për të më thënë të mirë. Këte hapje. Neve kjo nuk na pengon. Jetojmë në demokraci dhe nuk mund të ndalim të drejtën as kujt që të antarsohet në një parti politike. Pa diskutim dhe ata shqiptarë janë me një parti politike që quajnë veten qytetarë dhe kanë të drejtë të flasin për, apo të kërkojnë vota për programin e asaj partie politike. Mund pengojnë ma shumë këto stilat që bëjnë parti shqiptare, a faktikisht janë kuadrë të opozitës Maqedonës. Kjo është problemi më i madhë, që manipulohet me opinionin publik. Por të serëma, nuk kanë ato të drejt, ato parti, që, ata individ që kanë krijuar parti politike, njësoj si ju, si oponentët tuaj tjerë politik, të bashkëpunojmë me edhe ata me forcat politike Maqedonase. Qoftë LSDM, qoftë VMR. Ama jo, do të shkojnë... Se keqe ka. Do të shkojnë LSDM, ose do të shkojnë VMR. Nuk jam sinik. E drejta... Bërë pjesë e koalicionit të tyre. Sigurisht. E treta, qytetare ekziston të angazhosh në secilën parti politikë. E tash, mund të jem dakord që është një risi për bashkësinë ndërkombëtare, po për ne shqiptarët, kjo është keq. Ne, jo vetëm një Jugosllavi, po edhe tash 26 vite, jemi munduar që të arrijmë të hapur mosmarrveshjen etnike mes shqiptarëve dhe Maqedonës. Gjë që na ka mësuar vetë ish Jugosllavia, se në përmjet kësaj, ne do të arrim të qëllimet tona kolektive. Si situata në Kosovë, si situata në Bosni, si pavarësia e Kroasisë, si pavarësia e Slovenisë. Dhe unë mendoj se kjo konceptualisht është shumë e dëmshme. Mirë po këtë nuk e kanë zbulu këto shqiptarët që nga shku të lesën dhe mëja. Për që në korekt, dikush tjetër e ka zbulu këtë, apo? Ali Ahmeti. Edhe kur s'ka qenë në skenën politike këtu në Maqedoni? Komandant Vence. Dega BDI-s Shtip, Dega BDI-s në Veles, Svetlana në List, komandanti tjetër ai, ja Roven. Dhe kjo loj... Edhe për PD-ja në kohën kur keni qenë ju. E, unë nuk flasë për historinë. Tash edhe për emna nuk flasë, një emër këmë përmenë duket, Ali Ahmeti, dhe me plot korektësi. E kam oponent politik, në dhaj ka të drejtë. Do të mundohë maksimalisht të largohen për ofendime, se të thyrë që është i kriminalizuar, nuk ka ofendim, është kvalifikim politik. Do me thanë, këtë film e zbuloj Ali Ahmeti
me atë Koli Diamantin edhe me të tjerët. Ishte një loj shumë e rëndë, e pashije, që njerëzit mendonin se nuk duhet të jep efektet e vetë. Dhe të qa pishlon, së Dali Ahmeti, për këto shqiptarë që shkojtë me partitë politike në Maqedonës. Dy, kjo ma korekte është, shumë ma korekte. Ata kanë shkuar dhe publikisht e kanë shkuar. Sigurisht. Po më duke të debatushme edhe këta të tjerët, që të sonë ju, jo të tjerët, të të tretët dalë. Të të tretët. Që si dim se janë. Pra paskena, kurzimet, pengesat në biznes, pengesat në zhvillim, intervencat, për kënde kanë fjallë? Për shqiptarët që mund të votojnë për Vëmëron. Dakord? Pajtomi ku? Apo dhe lësën në manë. Këto të lësën në më skandali, di me emrë, ky, edhe këta kërkojnë vota. Po Vëmëroja nuk ka dalë me emra. Kinë se lufton këtë fenomen. Ku shëpru këtë situatë, këtë gjendjet mjerushme? Mos më thoni Ali Ahmeti. Po s'ka kush tjetër? Ju shqiptarët e sotit, ju liderët e partive politike. Ama ne nuk jemi një... Sepse, Zoti Thaçi, edhe ju keni qenë në pushtet. Një vjetë e gjysë, keni qenë në pushtet. Me 15 vjetë. E njihni mirë sistemin e... si funksionon sistemi. Si çështjet shtrohen, si të ndryshoj kjo gjendje? Duke ndryshu Ali Ahmetin dhe Bëdin. Duke ndryshu Ali Ahmetin dhe Bëdin. Sinqerisht e kam. Nuk ka rrugë tjetër. Gjithë ki komplikim që në ndodhë tash, është, s'them fjallë të ranë, rezultat i dështimit katërciprisht të gjitha dimensionet i politikës Ali Ahmetit. Jo, asgjë të bardhë nuk shihni në qeverisjen e drejtanishme të BDI-s? Si shohë, ajo Abdilaqimi ka bo vendin e 10, biznismen, ajo djalin e vogël, 18 vjetë, kjo është ndryshimi pozitiv, s'ka ndryshim tjetër. Ma të regoni një ndryshim pozitiv në qytetin ku jetojmë në të dy, nga qeverisë e BDI-së. Një kamanec me dronë që ka vendosë BDI-ja, në dalim me PDSH-n që ka vendosë 5 ura mbi lumin e qytetit, në përdalim me PDSH-n që e ka ngrit atë pampurin aty, i ka hypë në 27 milion euro, 4 kursi i hynë të tovë, 4 dalit. Përdalim për BDI-së, PDSH-ja ka bo qarkorën apo obikolnisën që i të në kushton 100 milion euro. Ma thuni një projekt të BDI-së. Projektin që i mbyllën në Jugoromin, që të kushe ka mbyllë Jugoromin. Ato kingat kryesorët. Se erdhëm në informacione se pa Jugoromit që nërë... Nëse ka diçka të mire, bëjnë të tjeret. Nëse është diçka e keqe, adresa dihet. Po, që po ju them sinqerisht, ma thoni një të mirë të tovës që ka bërë bëdhje. Po ju pjesëm juve si lideri partisë, ju kërkoni votën. Po, ne bashkë komunikojmë. Dhe unë, sonë të këtu duhet të asho, pretendimet janë që mos jemi në rolin e avokatit të një subjekti tjetër. Ne jemi miq të vjetër dhe nuk këtë shkuptohemi e kam shumë të rëndësishme opinioni mos na këtë shkuptohemi. Unë sot dua që ju, jo dua, do t'ishte korekte taluni rolin e kundështarit tim. Dhe pres që ju taluni rolin tim me kundështarit tim. Kjo është media, apo? Kjo është e vërteta, që ju doni të angzjerni prej në të dyve. Mos kryon, këtë shkuptim në opinion. Për këtë arsye ju pyës, nuk ka një kamanec me drun, me letva. Dakord. Që është monument i suksesit të BDI-s në Tetovë. Asgjë, asë infrastruktur, asgjë. Të gjitha projektet që mund t'i përmendin, janë projekte të trashiguara prej nesh. Nëse ata e sillin situatën që ta tallin një qytet, qytetin më të madh të shqiptarëve, me dy universitete, me firma, ashtu me dy universitete, me firma qesharake në ata gypat e ujësillësit duke u thonë se do të bëhet ujësillësi shumë shpejt, do bëhet se ka raport, ashtu të jatë s'punojmë në ka raport, s'punojmë, a janë 3 vjetë e gjithë pushtet lokal, më falë. Këte ujësjelës... Dhe stacionin e filtrimit... Ndërtimi i këti ujësjelësit është fakt, edhe teleshikuasit tanë e dinë se ka filluar që në kohën e PPD-s, ka kaluar në PPD-shë, në PPD-shë, në BDI, dhe ende nuk ka përfunduar tërsisht. Njëherë, në kohën e PPD-s i ka në vjetë pare, s'ka fillu kur gjo, me bëshkosin kërë qenë. Dy,
në kone PDSH-s ka fillu dhe ka përfundu me 8 km. Thonë edhe atëherë janë vjetë para. Nuk janë vjetë para, dërrejnë. Të thonë? Gënjenë, gënjenë, edhe që thotë gënjenë, sa vjetë asë një parë. 8 km të ujësilësit me qatë pushtet lokal të vogël, në kone këtyne, 1 km. Dhe në kone këtyne, kur thotë është ka fundi moa dhe 1 km është taj kilometri që ka ngellë në kone tonë, dhe se përmenin asë pak stacionin e filtrimit që kushton 3 herë më shumë se sa. Kjo është në ndërtim e sipër, në mos gabo. Jo, ben gostitar është. Gostitar, këtu s'ka ndërtim. Këtu është, kështu fshi gjithçka, me pushtet lokal, me hakmarrje. Unë nuk e kuptoj për nga kjo hakmarrje për këtë qytet të madh, nga në partisë që është pushtet. Ne kemi... Gazetarët tanë, për hirë të së vërtetës, kanë sjellë një kronikë për fillimin e punimeve për ndërtimin e stacionit të filtrimit të ujësjellësit, për cilin ju e keni fjalë. Ama ku me se ledin bjen borë, tash me ftofti ma, se ne janë ato trika që të mbrinë deri të zgjedhjet lokale. 3 vjetë e gjysë ku ishin, ndash ujësjellësi, ndash stacioni filtrimit, ndash asfaltimi i rrugës, ndash ngritja e urave. 3 vjetë e gjysë kanë pushtetin lokal dhe 8 vite e gjysë pushtetin qendror. Do të them që mungesa e investimeve ekonomike është si rezultat i pafuqisë tyre politike. Nuk diskuto. Dakord, le të kthehemi te oferta e juaj për këto zgjedhje. Thatë se edhe në këto zgjedhje aktuale... A dhe ma përshisha të letrën e që ja kom dhanë BDI-s, të ty në partive të vokle. Ma kam dhanë ata një letrë, unë ja kom dhanë BDI-s. Unë sa e di nuk jeni në rol të postierit apo... Sigurisht, sigurisht. E prisha që mund bëhat kjo pyetje, pas se bëhat e pritash. Në kontratën tuaj, me të cilën për hirë të së vërtetës në zgjedhjet e fundit nuk morët verdiktin e popullit. Oj, na i vjedhin votat, jo, vërtetuaj. E keni aktuale edhe kësaj herë. Jo, vërtetuaj, të lutem, lutem. Nuk mund të toleroj kështu bashkë. Vjen keq. Dakord, e keni të drejtë. Ke dunjaja thot se votat në Maqedoni janë vjedhë tash. Ke dunjaja, bota, komisioneri Han, Viktoria Nuland, bisedimet për zhjithë e përgjene. Krejt, krejt dunjaja. Dhe ju, më thoni, se edhish ti i ke humbën zhjithët, edhish ti duhet të apish dërheqë, po ky me ndu thash. Po jo ju, be, o, se të prapë kështë kuptohemi ne. Unë flas me njeriun i cili duhet të fletë me atat që spajtohen me mu. Së në zëkësharë në mision? Zëkësharë në mision të më thoni ju a shumë mirë. Për hirtës e vërtetës, sa për dalim nga kjo studio, dikush do të më thote pse nuk e pyete i ka hubë më kaqë palë zjedhjet dhe nuk da dërheqe. Përse? Për shkak se zjedhjet u vërtetu, dunjaja vërtetoj si mi kanë vjedhë, mi kanë marë me zërt, mi kanë rejë njërzit, mi kanë vëra njërzit. Urojmë që në këtë zjedhje kjo të mos ju ndodhë. Urojmë. Dhe gjo. Pjesë e kontratës suaj... Unë kam hynë në këtë proces me garanca shumë të fuqishme dhe ju e dini deklaratën time. Vëmëroja dhe BDI-ja mos të mendojnë se e kanë dhënë provimin. Formulimi bashkësisë ndërkombëtare se nuk ka vlerësim më për krijimin e kushteve për zgjedhje, që do me thonë janë kriju kushte, nuk do të thotë se s'do të ketë vlerësim pas zgjedhjeve. Do t'ju citoj pas pak nëse më përgjigjeni për këtë. Po. Pjesë e kontratës suaj është edhe, po citoj, përcaktimi strategjik dhe pa ekuivoke për integrim në NATO dhe Bashkimin Evropian. E parandjej se do të thoni fajet përse nuk ka hyrë deri tani Maqedonia, i ka BDI, tashtoj edhe vëmëron. Si mendoni pyetja im është se ju, në qoftë se i fitoni zgjedhjet, do të çoni këtë proces për para dhe besoj, ky proces do t'ju ndihmonte në realizimin e 3 kushteve të mësi për me të cilat i përmendet. Do të ndroj fjallorin. Nuk i ka fajet Alia Meti përse s'kemi hinë natë. Po Alia Meti na ka gënjy, na ka rrenj 15 vjetë. Dakor? Gjdo herë që ka dalë në zgjedhje, ka thonë do të hymë NATO. Pyetja ime ishte për ju konkrete. Oke, mirë. Ne si do të arrijmë që Maqedonin të bëjmë pjesë të NATO-s? Si do të arrijmë të ndalim Gruevskin 63 deputetë? Unë i kërkoj 20 deputet për shqiptarve, që Gruevski mos të ashe andër postën e kryeministrit, mos të ashe andër qeverisjen, dhe mos të ashe andër shtetin e vetë, pa bëndë kompromisin e parë, numër 1, në mujnë e parë, për të andru emri.
Nuk ka ndryshe variant tjetër. Sot ta kam thënë këtë, të më thirrish në mision kur të të kujtohet pas 11-it. Mëngjes, në dytë natës, ose nëse nuk të vi, do të dalish në mision të jap të drejtë të më thush. More, ky gënjej ka makesa e tjetër. Jo, ne do të retransmetojmë këtë që e tha. Bravo, bravo, shumë mirë. Nuk ka rrugë tjetër. Pse jam kaq i sigurt se kjo bëhet shumë shpejt, për qenë korrekt. Kam ndryshuar dhe rrethamat. Bashkësia ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Unioni Evropian, ama hiç nuk kanë më gatishmëri të presin asnjë sekond. Për shkak të kësaj krize politike, nuk kanë gatishmëri asnjë sekond. Telashja e parë, problemi i parë, zgjidhja e parë që kërkohet prej nesh pas 11-it është çështja e NATO-s. Nëse shqiptarët do të jenë zot në ata 20 deputet, a duhet të jenë, PDSH-ja do të jetë dhe unë do të jem, ju premtoj, në kodër këtij procesi, dhe nga denk të ashtyme dhe platformën të cilën e propozon Partia Demokratike Shqiptare. Dhe për këtë, jo të kërkojmë mbështetje vetëm për këtyre partive të vogla për shoqërisë civile. Unë do i shkojmë zyrë, humbësit të zgjedhjeve, zotit Ahmeti, dhe të kërkojmë mbështetje për këtë. Se nuk do e mbysim ne zotin Ahmeti, nuk do e shkatërim partitë. Po do t'i humbë zgjedhjet, dhe do të bëhet gati për fitu... Nëse i humbë zgjedhjet. Sigurisht. Dhe do të bëhet gati për t'i fitu zgjedhjet tjera. Pikrisht. Do t'ju lutesha, jemi nga fundi i këtij bashkëbisedimi. Le të flasim pak, le të merrem pak me spekulime. Vëzhguesit pak më të esull, më gjakftot, thonë se kushdo që të fitoj, kushdo që të humb, megjithatë skenari për skenaret për ndërtimin e koalicionit të ri i qeverisës, për shkak të gamës së madhe të problemeve që i ka Maqedonia, janë të paparashikueshëm. Në pikë vështrimin tuaj, zoti Thaçi, si e shikoni qeverinë e re? Nuk po flasim për sondazhet që mund të jenë të favorshme apo të disfavorshme për ju, për partitë e tjera, por dhe të flasim me Mendu Thaçin jo si numri një i PDSH-s, por si një politikan që ka pasur kontakte intenzive me faktorin e jashtëm, i din shumë më mirë se e unë skenarët që në mënyrë të drejt për drejt apo të tërthort janë lëshuar në tavolinë. Me gjitha të kjo ka të bëjë prapë me pozitën time, unë nuk mund të iki pozitës. Pretendenti kryesor për të fitu zgjedhjet dhe legitimitetin e shqiptarëve, i gatshëm për të marrë përgjegjësi për procesin më të tjerë. Kjo që thënë ju është skenari B. Pa. Nëse vim në një situatë të tillë që PDSH-ja do duhet detyrimisht të jetë pjesë e skenarit tjetër, ku PDSH-ja nuk do të llogaritet si fituese e zgjedhjeve dhe votave, dakor? Ne ti përfshijm edhe forcat politike maqedonase. Kuptohet, edhe 2-3 forca të tjera, LSDM-ja, VMRO-ja, BDI-ja, ndoshta edhe dikush tjetër. E tash, kjo është një pyetje drejt për drejt që lidhet me pozitën time politike, momentalisht që e kam, si lideri i opozitës. Për skenarin e parë, jam i gatshëm që të marrë përgjegjësi. Për skenarin e dytë, personalisht, jam shumë skeptik që të marrë përgjegjësi për shkak se nuk jam i sigurt se do të realizoj diçka që ka të bëjë me platformën e partisë time dhe me të mirën e shqiptarëve. Që do të thotë, ky skenar, nëse del, do duhet shumë konsultime brenda partisë për të vendosë pro apo kundër këtij skenari. Ndoshta mendimi im do të jetë ai vendosës brenda partisë. Po dini si është. Unë e di që akum hek këto 2 vjet në tavlinën e bisedimeve. Tu më thonë, ketë drejt, po nuk e ke shumicën. Ketë drejt, po se ke shumicën. Ndoshta nuk jam më i gatshëm të ulem tavolinën. Sa është e qëndrueshëm, zoti Thaçi, sa është e qëndrueshme analiza se mund të Maqedonia më 12 vjetor mund të filloj një proces negocimi për krijimin e një qeverie, le të themi, teknike, ekspertësh, e cila do të qonte në fund këtë, do t'i bënte
realitet, konstatimet, gjetjet e raportit të Pribes, pse jo dhe të Komisionit Evropian që... Kuptoj, edhe njerë po ju përgjigjim. Ju doni që unë të dalë për i pozicionit që kam, me gjitha te unë jam i detyruar që të përgjigjim nga kjoj pozicion. Unë, nga pozicioni liderit për dëshës, jam shumë skeptik që ne do të mund krym punë në kuadrë të kësaj qeverisi. Unë nuk mund ta blokoj partinë nëse shumica mendojnë se kjo do tjetë mënyra me e mirë, unë mund t'jap argumentet se kjo është mënyra me e keqe, me gjithë atë lehet për të parë. Atëherë, të presim e të shohim dhe pyetja e fundit, zoti Thaçi. A prisni që zgjedhjet të jenë vërtet, të lira, të drejta, të besueshme me një fjalë demokratike, me një fjalë juridike. Jemi në fund. Dhe jam shumë skeptik, shpresat i kanë mëdhaja të Bashkia Ndërkombëtare. Dhe po të më jepni leje, të jap edhe unë një fjalë time. Urdhër. Përveç gjitha këtyre që i thash, unë kam plan që pas fitores zgjedhjeve të PDSH-s, kushti i parë i funksionimit të partisë time në kuadrë të qeverisë të jetë ndryshimi urgjent i rregullores të funksionimit të qeverisë, ku do të shkruhet se qeveria e Maqedonisë ka vetëm një zëvendës kryeministër. Dhe atë post, unë tentoj që ta marrë. Nëse partia ime do të fitoj të drejtën që tjetë pjesë e koalicionit qeveritar, unë do të asimboj pozitën e zëvendës kryeministër, qeverisë Maqedonisë një, jo në kryetari qeverisë, me të cilin kryeministri do të ketë në shkrimin e lidhun për të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me shqiptarët dhe për buxhetin e shtetit. Nëse më zash zoti i humb një zgjedhjet? La, tiet. Miqtë të nderuar, kjo ishte tëra në bashkëbisedim me liderin e Partisë Demokratike Shqiptare, po përsëris liderin e opozitës aktuale shqiptare në Maqedoni, zotin Thaçi, folëm për zgjedhjet, e patë optimizmin e ti. S'na mbetet tjetër pos që ti falenderohemi edhe njëherë për pjesëmarrjen dhe urojmë që këto zgjedhje mbi të gjitha të jenë të lira, të ndershme, me rezultatet pranueshme për të gjitha palët. Faleminderit për vëmendjen. Mirupafshim. Faleminderit edhe juve. Ndjes nëse keni marrë diçka personale, asgjë personale. Faleminderit. Gjithë mirat. Faleminderit.